Miqtë e mi, përshëndetje, ju përshëndes të gjithëve këtu nga Tirana. Sot kam ardhur këtu në kryeqytet dhe jam aktualisht afër Air Albania Stadium ose arenës kombëtare dhe do t'ju shfaq një video ku do të shohim bashkë se si duket zona përreth stadiumit me ato kafenet apo me ato baret apo restorantet që ishin vendosur këtu përreth stadiumit. Pak më parë, pak ditë më parë, në sakt është bërë një udhëzim nga shteti shqiptar ku është urdhëruar që të gjitha baret apo kafenet që kanë zaptuar zona publike do duhet t'i heqin ato dhe një gjë e tillë është bërë si shembull, mund të them unë, për shumë biznese të tjera këtu tek arena kombëtare përreth stadiumit dhe këto bare, restorante janë hequr ose më saktë konstruksioni metalik apo konstruksioni i xhamit është hequr dhe sipas atyre informacioneve që kam parë unë, sepse edhe vetë nuk është se kam qenë këtu në Tiranë këto ditë dhe nuk i kam parë, por bashkë me anë të kësaj videove do të shohim se si duket tani që janë hequr këto konstruksione metalike ose konstruksione të drujta apo të xhamit që janë vendosur në shumë bare apo restorante në Tiranë, por edhe në shumë qytete të Shqipërisë. Pra paka shumë ky reflektim që është bërë këtu tek stadiumi, sepse jam shumë afër, jam përballë stadiumit dhe do të shohim pamjet bashkë. Ky reflektim, kjo pamje është pothuajse në shumë qytete shqiptare, qytetet e mëdha të paktën i kam parë edicionet informative, shumë lokale apo bare, restorante janë hequr në Shkodër, në Durrës, në Vlorë, e tjerë dhe në Elbasan ku i kam parë vetë pamjet, por do të shohim se si duket kjo zonë këtu tek arena kombëtare dhe do t'i komentojmë pamjet bashkë. Ju mirëpres tek komentet, më shkruani diçka, një mendim, përshtypje apo opinion, nëse është më mirë tani që janë hequr këto konstruksione apo ishte më bukur. Disa mbase kanë mendime të kundërta, disa të tjerë thonë që është më mirë tani. Do të flasim bashkë nëpërmjet kësaj video, kështu që të bashkëbisedojmë bashkë dhe më shkruani diçka këtu tek komentet. Është shumë e rëndësishme. Kjo është arena kombëtare ku do të shohim pamjet bashkë. Vazhdojmë dhe eksplorojmë pamjet se si duket stadiumi tani që janë hequr të gjitha kafenet apo konstruksionet që ishin këtu përpara apo përreth stadiumit. Siç e thash, pra mund të ketë mendime të ndryshme ku shumë njerëz mund të kenë atë përshtypjen që ishte më bukur, kishte më shumë atmosferë, disa të tjerë është normale që të ketë opinione të ndryshme, ndaj më shkruani këtu tek komentet se çfarë mendimi keni për këtë gjë që është bërë këtu në Tiranë, ku janë hequr shumë bare apo restorante nga zonat publike. Ja ku i shohim fillimisht, këtu ka qenë një zonë totalisht me konstruksion xhami dhe konstruksion metalik. Tani e shohim komplet të hapur këtë zonë. Normalisht tani nuk ka shumë njerëz në këtë orar, sepse ky pra është problemi që janë për këto bare, për këto restorante, nuk mund të operojnë tani ditën sepse temperatura është e lartë. Aktualisht temperatura është 30 gradë. Normalisht në këtë temperaturë është pak problem për të qëndruar në pjesën e jashtme, në natyrë. Ndërsa në pjesën tjetër të stadiumit, në pjesën lindore, do ta shihni edhe vetë sepse unë pak më parë u rrotullova me automjet dhe pash se si ishin pamjet. Aty vuare që kishte shumë njerëz sepse është hija dhe temperatura normalisht është më e mirë për të qëndruar në atë zonë. Ndërsa këtu, siç e vutër e vetë, në pjesën e ditës është shumë e vështirë për të qëndruar dhe normalisht nuk ka njerëz tek pjesa e barit.
Këtu po bëhet dhe një kompleks ndërtesash, siç edhe po e shihni vetë, ku në stadion është kastrati që po ndërton dhe vetëm po zgjerohet sepse këtu ka qenë një fushë e madhe aty para, po me sa duket kjo fushë është shndruar në një ndërtesë, një konstruksion apo pallat. Edhe këtu ka patur ndërtesa të tilla. Edhe këtu ka patur konstruksione që janë hequr, siç edhe i shihni vetë pamjet. Janë hequr të gjitha konstruksionet e xhamit apo konstruksionet metalike që kanë qenë këtu. Normalisht edhe njerëzit shfrytëzojnë zonat ku ka hije, sepse është pak problem për të qëndruar tek pjesa e diellit. Imagjino të marrësh edhe një kafe aty, se si mund të bëhet kafja në temperaturën 30 gradë në ambient me diell. Por kam përshtypjen që në mbrëmje këtu vërtet do të jetë shumë bukur. Do të vi ditë tjetër dhe do të shfaqen pamjet në mbrëmje që t'i krahasojmë edhe me këto ditës. Por thjesht sot erdha që t'ju jepja një pasqyrim se si duket stadiumi ose zona përreth stadiumit tani që janë hequr këto konstruksione, këto ndërtesa. Nuk e di se kush është mendimi juaj, është shumë e rëndësishme që t'i komentojnë bashkë pamjet që po shohim, por thjesht tani unë shoh që është një zonë e zbrazët. Dhe kjo, të paktën për momentin, është për arsye të temperaturës. Kjo është një zonë që është në ndërtim. Pra siç po shihni vetë, të gjitha karriget apo tavolinat që i kap dielli nuk kanë asnjë njerëz aty. Mirë, pra miqtë e mi, atëherë këto janë pamjet e para që po shohim ku janë hequr konstruksionet e xhamit apo konstruksioni metalik këtu përreth arenës kombëtare. Si mendoni? Është më bukur tani apo ishte më bukur kur ishin ato ndërtesat aty? Gjithsesi, video vazhdon dhe mund të shkruani këtu tek komentet në vazhdimsi për pamjet që po shihni, nëse është më mirë apo ishte më mirë disa ditë apo disa javë më parë. Vazhdojmë dhe eksplorojmë pjesën lindore të stadiumit, ose jug lindore më saktë, ku edhe këtu ka patur konstruksione të tilla siç është edhe në këtë zonë këtu. Edhe këtu është pastruar. Vërtet duket një ambient shumë i bukur. Për disa të tjerë mund të jetë ndryshe mendimi, mund të mendojnë që ishte më bukur me objektet që ishin vendosur këtu. Tani vazhdojmë tek një pjesë tjetër e stadiumit. Kjo zonë këtu nuk ka patur bare të tilla. Pak më tutje është një tjetër zonë që ka patur edhe kjo ndërtesa apo konstruksione me profile ku operonin këto bare apo kafene. Për mua tani këtu duket vërtet shumë bukur, kjo pjesë e stadiumit, sepse është edhe hija që i favorizon njerëzit që të qëndrojnë. Tu jashtë stadiumit, Air Albania Stadium. Duket vërtet e bukur kjo zonë këtu, sepse siç e thash, temperatura këtu normalisht është më e ulët. Në evenimente sportive kemi shfaqur shumë video këtu tek
Air Albania Stadium. Ka di parë këtu është me këto dyqanet, me këto butikët që operojnë këtu. Don't mind giving me the address. He doesn't speak English. So there's nothing lost in translation. What? This one. Si mendoni? Mu është bukur përveç se temperaturës, është më bukur kur karriget apo tavolinat janë të hapura dhe njerëzit që ndrojnë aty, por pastaj pjesa e temperaturës është çështje tjetër. Është diçka që pastaj i privon njerëzit që të qëndrojnë këtu tek pjesa jashme, aty ku ka diell normalisht. Temperaturë 30 gradë është problem për të qëndruar aty. Është me të vërtet problematike që të qëndrosh në temperaturën 30 gradë jashtë. Por normalisht, nëse bie dielli para dite në krahun lindor, do të bëjnë punë ata biznesi që kanë hijen në pjesën perëndimore, ndërsa pas dite do të bëjnë të tjerët. Kështu që i bjet që të qëndrosh ose të bësh punë aty ku ka hije, tek pjesa jashtme, sepse unë kisha mendimin që ishin lejuar çadrat, por po shoh që edhe çadrat janë të ndaluara. Të paktën aq që kam vënë re nëpërmjet videos që i ka ndaluar edhe çadrat, siç edhe po shihni vetë, janë vetëm karriget dhe tavolinat në një ambient të hapur dhe nuk ka çadra. Por duket vërtet shumë e bukur. Unë për vete jam pro kësaj që është bërë këtu, ku janë këto kafene kaq të bukura në ambient të hapur. Në pjesën ballore të videos shohim edhe pallatin e kongreseve, i cili mendoj se do të ketë një ndryshim së fundmi, ku kam përshtypjen që do të bëhen punime aty, ose do të bëhet një rekonstruksion, ose flitet që do të shembet fare dhe do të bëhet një ndërtesë e re. Tash tek ato faqet informative kam lexuar që do të bëhet edhe një pallat, që nuk e besoj, do të jetë një ndërtesë që do të shërbej kulturës ndoshta, ose artit. Nuk besoj se ka nevojë Tirana për pallate të tjera. Duket shumë e bukur kjo zonë këtu. Por mbase këto mjete nuk të vishte keq nëse do të parkonin tek parkingu në Toksor. Paka shumë e bëm një xhiro 360 gradë stadiumit dhe ju treguam pamjet se si duket pjesa e stadiumit, por kam edhe një zonë të cilën nuk e kam xhiruar ende. Ja ku e marrë edhe si referencë këtë biznes këtu, i cili ka shumë karrige apo tavolina këtu jashtë dhe asë një person nuk është aty. Ky pra është problemi i temperaturës. Ka mendimin që do të lejoheshin të paktën çadrat, sepse askush nuk mund të qëndrojë në një temperaturë kaq të lartë siç është tani. Kjo është pjesa ballore e stadiumit. Kjo ishte një video e shkurtër ku u mundova që t'ju pasqyroj se si duket pjesa
rreth Air Albania Stadium. Ju e vë të re nëpërmjet pamjeve që aty ku ishte dielli nuk kishte asnjë këmbë njeriu. Kështu që kjo është situata këtu. Mbase minimalisht mund të lejohen çadrat këtu ose t'i jepet urdhër që t'i heqin fare edhe këto karrige apo tavoline që janë jashtë, sepse në këtë temperaturë që është tani, dhe unë mezi shoh edhe monitorin ku po shfaq videon, është temperaturë shumë e lartë. Në këtë temperaturë është shumë e vështirë që të qëndrosh në ambient të jashtëm, por siç e thash edhe pak më parë, në pjesën e paraditës këtu do të jetë shumë bukur, mbase edhe në mbrëmje, ndërsa në këtë orar tani është shumë problem sepse rrezet e diellit janë shumë të forta. Mirë pra, atëherë ju mi pres këtu te komentet, më shkruani diçka, një përshtypje, mendim apo opinion për këtë video të shkurtër që ju shfaqem këtu nga përreth arenës kombëtare, këtu nga stadiumi Air Albania. Këtu tek sheshi Nën Tereza po bëhen dhe punime. Kjo është një pamje që po ju shfaq tani. Siç po e shihni, po bëhen punime këtu tek sheshi Nën Tereza, nuk e di se çfarë do të bëhet aty. Një rekonstruksion apo diçka e tillë. Por siç edhe po duket, shoh një konstruksion aty, por nuk e kam të qartë se për çfarë bëhet fjalë. Ky është sheshi Nën Tereza që shohim në pamjen vallore. Sapo del nga stadiumi. Se në krahun e majt kemi universitetin. Kjo ishte video e shkurtër këtu nga Tirana. Shpresoj që të keni krijuar një ide se si duket situata tani, që janë hequr shumë nga këto konstruksione apo bare që ishin tek pjesa e jashtme e stadiumit, por paka shumë është një orientim se si janë të gjitha zonat të cilat janë liruar nga hapësira publike e zaptuar nga bizneset që kishin ndërtuar konstruksione metalike, të drujta apo konstruksione xhami ku me sa duket, tashmë nuk do t'i shohim në zonat apo qytetet kryesore të Shqipërisë. Mendimet tuaja janë të vlefshme, nëse është bërë diçka e mirë për këtë gjë apo është e gabuar. Ju përshëndes nga Tirana, shihemi në një video tjetër.